Dy sekonda. Ishte ndryshe me Rogertin, ishte Dy ndryshe me sekonda. Tanin. E Ajo me pe që Tanin nuk e janë zure nisur në dot. ditën pikë, E pe, janë e pe hedhur që dhe nuk e zure Brikena dot. është prek E me pe, po Tanin. pra, e pe që nuk e zure Nuk dot. kishte tendenca E pe perversiteti që nuk aty. e zure dot. Ik direkt, dil jashtë. Hajde më të shtyu ty nga kreva. O Ina, do kishe bën namin, po rri mirë. Ti do kishe bën namin, ti e para. Unë më ngart Me ty Kristi, u kreva. nuk quaj, A, thoshte po dhe lart. ka fjet ka net aty A, një po orë lart. gjys. A po lart. A të preku, jo. Se, jo, valla, Po jo më sa ai nuk e gjeti shtrirë Ti në gele ku është ty, o Po jo, Rri, jo, se Brikena nuk është O si shty. tani. Jo, pra, Brikena s'po nuk të tani, thotë pa ashtu. flipin, po rri mirë. Kishte situata ashtu. Rri mirë, Mateo, thuj ik fal aty. edhe thash, mos Me e hap mua si më te. Ike rasti tendencioze bjerë. nuk Mos e hap primi mos e. Rogerti. Amane do Më tregosh. tendencioze ishte veprimi Rogerti, sepse Do e ti pa ne bjerë. Brikenën të shtrirë dhe ishte tendencioze sepse donte ta ngacmonte, donte ta intimidonte, Ina, shkoi u ta thash shtri. herë. Ndërsa me Jo, Tanin ishte e di ndryshe. ku e keqja juve Vrapojnë të femrave dy këtu dhe në mrena një që ju moment s'dini të mbroni konfrontohen njëna fizikisht. tjetrën. Ju femrat këtu mrena nuk mbroni njëna tjetrën. O Mateo, Ah, gjoja nëse ma është e për të turpshme. mbrojtur, Ah, Gjoja kjo ma ishte e e bukur. turpshme, s'dini të mbroni njëna tjetrën. Mbrana tjetrën E s'dini kena të mbroni. pak tek Brikena, Mbroni e njëna tjetrën, pastaj hajde bini me. Një femër qan, mua nuk më Bravo, intereson fare Mateo! asgjë tjetër, përveç se ta pyes si është. E këtë nuk ta hidhni dot poshtë. E para. Eco, Ina. E para. Eco, Ina, Sigurisht le e llafe. dyta tani atë ditë ka kërkuar Eco, të fliste Ina, me le Brikenën llafe. dhe i kam thënë dy pika Le llafe, do tani. Ina. Lëre sot të qetësohet, Le i pika. sepse nuk po Po, ndihet ju, mirë, se duket që gjendja e saj është e rënduar. Lëre këtë dhe kërkoje nesër sqarimin, se më tha thash. mua aty ta dha sqarimi, tha.